Ti ta hën, më shëshëron me lëndën time të preferuar. Sot, po vrapoj për ta kapur atë. Ah, çfarë ndjesie. Se di që pëndi tani. Trishtim apo gëzim.
apo janë ndërtuar së bashku me njëra tjetrën. Shoqet ikën larg, si unë dam kështu. Unë nuk e lëtë të vëndit tim, po kthehem, po kthehem e lumtur dhe krenare me veten. Sot nis një ditë e re, dita e pare punës aty ku dëshiroj në profesionin tim. Të mundohem të arri më të mirën, të dua Shqipëri, të dua Estelë Dotë.